institut kryesor në shtypin e ditës, gazeta Panorama, gruaja italiane, baba i vre djalin dhe nusen shtatë zënë. Pra nga 65 vjeçarit që lloj me Kalashnikov djalin dhe nusen italiane, i kërkon të birit të martohej me shqiptare. Prokuroria kërkon 48 vjet burg për të akuzuarit e gardës, prendi bëra detyrën, pretenca garda që lloj me 26 plumba në turn më 21 janar, prendi më kërkuan të pohoja se pati urdhër. Fëmijët e Norjes ikin nga Shqipëria, gjyshja ishes duhet të varej, vajza dhe djali monstrës në Australi. Rama ja se do t'i rrisin pagat e policëve. Meta vizita e fyles mundësi për statusin para zgjedhjeve. Pallati Linda Ramës, prokuroria nis verifikimet. Aksidentet mungon informacioni për sigurimet. Zbulohet letërkombimi i fanolit me Enver Hoxhën. Opinioni nga Aleksandra Arvizu, një përgjigje shumë e thjesht nga Artan Hoxha, absurditetet akuzatore mbi ndarjen e mandateve. Gazeta Shekulli vret të birin dhe të dashurën italiane, tragedinë e Elbasan, Ëngjël Luca i ekzekuton me automatik çiftin që jetonte me prindrit pas kthimit nga Italia. Carola Holtkemper, jemi të shqetësuar, u pesfishuan kërkesat për azil. Arkitektura dhe urbanistika shkëputen nga Politekniku. Pretenca bilanci 21 janarit për vrasjet komandanti gardës 25 vjet burg, Agim Lupo 23 vjet. Ardian Kolozi, Aluizni, 2200 familje që marrin tapit. Kryeministri Berisha, heqja e tatimit 10% fillon nga 20 shkurti, përfitojnë 200.000 vet. Në rubrikën dosier, si u shpëtuam jetën 30 infermierve Amerikanë në vitin 23, avioni ra në Kuçov. Gazeta Shqiptare, djali i mirit të Xhikes, Padi Xhexhallarve, më fyen baban, nuk e njohon si të birin e vëllait, Endi Rama, ata më morën pronat. Greqia kthen 14 gradë fëmijë, poni tek e fqinjve, nuk e heqim Shqipen. Admirim Banaj e vërteta e tre shqiptarve në Jemen, flet ambasadori. Nuk i pëlqen të gruan, babai vre djalin dhe nusen italiane në ngjarje e rëndë në Elbasan. Meta heqja e tatimit për pagat ndihmon qytetarët, qeveria do çojmë çezin arbitraj, avokat francez. Prokuroria regjistron kallëzimin për Linda Bashën. Opinioni ditës nga Dritan Hila, fjalë kryqi italian, nga Aleksandra Arvizu, një përgjigje shumë e thjeshtë. Gazeta Shqip, prokuroria zbutet me 21 janarin, pretenca 23 vjet burg për Andrea Prendin, 25 për Agim Lupon, Vran Ziverveizin, Faik Myrtajn dhe Hekuran Dedën, Plagosën 3. Ndryshimi prokurorve shmang kërkesën për bugime të përjetshme. Kriza e mandateve, Bashkimi Evropian dërgon fylen për negociata, vizita e komisionerit të hënën. Babai vre djalin dhe nusen shtatë zënë, tronditet Elbasani, shkak i konflikteve mendohet se ishte martesa e të birit me italianin. Ilir Besha, kryeministri, e ka për CEU Ylberin. Ikin austriakët Samir Mane merr minierën e Bulqizës. Një përgjigje shumë e thjesht komenti nga Aleksandra Arvizu, nga Fatos Baxhaku, nacionalistët e mijëvjeçari të ri. Vjoj me mapon, martesa e pa dëshiruar, 65 vjeçari vret të birin dhe nusen italiane. Rikthehet statusi fylle negociata me Berishën dhe Ramën për miratimin e tre ligjeve. Prokuroria, 48 vjet burg prendit dhe Lukos, i shkreu i gardës, ja shantazhi akuzës. Gati 1400 karta studenti, shërbimet ku ofrohen ulje çmimesh. Harta e migracionit, 1.4 milion shqiptar jetojnë jashtë vendit. Komenti nga Gjergj Meta, rrjetet sociale, dyert e së vërtetës dhe besim. Titujt kryesor në tema, ja se si i blen qeveria takimet me zyrtarët Amerikan për para zgjedhjeve. Leja për terminalin e naftës të Damir Fazliq, a e ka paguar tarifën për argitën. Sondazhi i dyti Albstat, PD ka vetëm 31.2%, toponimet në pasaport, Greqia blokon 14 shqiptar. Prokuroria kërkon 23 vite burg për prendin dhe 25 për lupon. A do tjetë argita deputete e PD-s editoriali nga Merobaze. Alianca Kuqezis, Pahiu, Spiro Ksera, ministri i papunësisë që punon për Greqinë. Shqiptarja.com, Ksera, ushtari Vorio Epirit, jam grek dhe do vdes si grek, Mimoza Ferraj zbulon deklaratat e hershme të ministrit minoritar. 21 janari, garda e qeverisë 500 plumba mbi turmën, prokuroria kërkon 23 vite burg për Andrea Prendin, 25 për Agim Lupon. Pra nga 4 shqiptarve, 15 kg heroin me peshkaregj. Shtëpia e Kongresit të Lushnjës apel për ndihmë. Krimin e Elbasan, vre djalin dhe italianen, nuk doja nuse të huaj. Topi, martesa, unë nuk jam i penduar. Komenti nga Aleksandra Arvizu, një përgjigje shumë e thjeshtë. Standard, projekt ligji i qeveris, 215.000 punonjës përfitojnë 10% rritje roge. Berisha, taksa progresive, rrit numrin e të varfërve. Babai vre djalin dhe nusen, ju paralajmërova 3 orë para.
ekskluzive si dhe sa përballon shteti shpenzimet për familjet e personave që kanë humbur jetën. PPE PS bllokoi integrimin nëse nuk një zgjedhjet problem për Shqipërinë. Thirrja e fyles Rama Shqipërisë nuk i mungojnë tri ligjet për të bërë europiane. Kuvendin dan sot mandatet për 23 qershorin Partia Socialiste kundër. Pranga se mori 700.000 lekë për doganën e makinës doganieri i Rem. Metropol nusja 7 zën vredjalin dhe gruan italiane. Referendumi për tri ligjet, kodi, dy kuptime për afatet, gjata dhe celibashi nuk ka kohë. Balli Komtar akuzon Mehmet Sheun, vrau 100 partizan, rubrikën dosier. Të përndjekurit që do të marrin dëmshpërblimin, Banka e Shqipërisë ulet norma e lekut në 3.75%, vendoset rekordi i ri historik. Do të ndiqen penalisht zyrtarët e gjetur me shkelje nga KLSH, Leska, Nishani dhe Lala. 21 janari, 48 vjet burg për dy gardistët Prendi dhe Lupo, prova të hetuesve. Ekspulset e BE-s, Berisha panariti të bisedoj për heqjen e ndëshkimeve të para 2012-s. Koha jon debate në Shkup, mos pengoni integrimin si Rama në Shqipëri. Edi Rama evidentohet si shembull i keq për bllokimin e integrimit edhe tek qinjëta në Maqedoni. Tjera zhvillime, vret me kalash djalin dhe gruan e tij italiane, familja dhuron organet, kështu do donte edhe Artani. Islami PS më keq se në 2009-ën zgjedhjet nuk i fiton sërish. Ministria e Brendshme kreu i PS-s duf primitiv ndaj policisë. Vula refuzimi në vendet e BE-s falen ata që kanë jo më shumë se një. Tirana Observer ja kandidatët për deputet në qarkun e Tiranës të PD, PS dhe LSI, Berisha dhe Rama përplase në kryeqytet Meta në Berat. Prokuroria për 21 janarin kërkohen 48 vite burg për Prendin dhe Lupon. Zyrtarët e korruptuar KLSH 13 miliard lek dëme, asnjë i larguar nga puna. Vdekja e baristit shqiptar, familja dhuron organet dhe shpëton 3 jetë. Pas akuzave të PD-s, prokuroria nis hetimet për pallatin e Linda Bashës. 55, Brukseli, fajin e ka Edi Rama. Historiku i pallatit në pa i Linda Bashës, historia abuzimesh të firmosura nga Edi Rama. Fyle viziton të hënën Tiranën për tre ligjet e statusit kandidat. Opozita në Maqedoni po merr shembull nga Edi Rama, po bojkoton reforma, deklarata e Gruevskit. Deklaratat e Dačić, Berisha, krahasimi UÇPMB-s me Al-Qaeda, dëshmije e albanofobisë pa të ardhme të Beogradit. Berisha në rrisin pagat, politika fiskale e Ramës shton të varfrit. Gazeta Sot, Berisha në paranoj, 150 gardist në ruajtje përfshihen edhe trupa speciale të ushtrisë. Zbardhet leja e terminalit të Fazli, Argita Berisha fshet tarifën e rushvetit për investimin. Ina Ramos i blokohet licenca e avokatis, Halimi hakmerret nda ish prokurores, The Guardian, Arben Imami, trafikant armësh. Fëmijet e Berishës turin lalon kundër familjes Rama, nisin hetimet për palatin. Samir Mane blen kompaninë ACR, merë në kontrol minjerat e Bulqizës. Rilindja demokratike, kushëriri pa dit i lindën për vjedhjen e tokës. Berisha i përgjigje Dačić, UÇPMB luftëtar të lirisë. 215.000 punojnësve u rritën pagat 10%, pa taksën e shesht nuk do mund të arrihej tek vendimi. Miliori ose BE-s, blokues i rrugëtimit në BE të Shqipërisë është PS nëse nuk një zgjedhjet mban përgjegjësi. Drea Prendi nuk kam qelluar ndaj turmës, prokurorët më kërcënuan. Zëri popullit, pse nuk i rrit Berisha taksat për pagën e tij dhe ministrave të babzisë? Biznesi i Fazliç në Porto Romano sa i pagoi Argitës. Rama luftë frontale krimit në 300 ditët e para të qeverisjes. Skandali radhës Berisha paguan fushatën me parate shqiptarve. Liria e shtypit Shqipëria bie me 6 vende. Kaos në listat e zgjedhësve, mungojnë 10 qendra votimi. Integrimi, Ilir Meta, vizita e fyle, mundësi e artë të votohen me njëherë tre ligjet për të marrë statusin. Panariti, Ministria e Punëve të Jashtme, ndjek me prioritet kthimin e qytetarëve shqiptarë në pikat kufitare greke. Vangel Tavo, vizit pune në rajonin e Navarrës në Spanjë. QSUT së shpejti binja gëzim me kompleksin spitalor të Navarrës. Shojmë të titujt në gazetat sportive. Sporti shqiptar. KE kush refuzon kombëtare nuk thirret më. Zyrtare Çela, presidenti Vllaznis, jam njeriu i ditëve të vështira. Barcelona zemërgjerë, El Clasico nuk ka fitues, Reali shpreson akoma. Manchester United arratiset me Runin. Janari zi Juve dy fitore në 7 ndeshje. Balotelli Milan do kthehet i madh. Nigeria nuk kemi frikë nga elefantët. Shanghai proteston, Drogba është i ynë. Sport Express po refuzove ftesën, harro kombëtare. Rikthimi, batuta e presidentit, e mora sepse i bëri Gjermanët të qajnë shumë, bëhet fjalë për blerjen e Balotelit.
Çela do ta çojmë vllaznin në elit, ta nisim nga Korça. Arsenal eviton disfatën, Liverpool arrihet në 2-2, po dalin skuadrat B, një ide ende në embrion. Real Barça 1-1, Varane shpëton Jose Mourinho. Konflikti tronditet Galata, Shanghai çon në FIFA Drogba. Panorama Sport, zyrtarizohet Çela, polemika për trajnerët, prezantohet prezidenti i ri vllaznis, unë blerja më e mirë. Prezantim adhështor, Tirana konfirmon 5 blerje. Real Barça 1-1, spektakël në El Clasico, barazim në raundin e parë. Mercato, Inter blen 4 lojtar, 15 milion euro për Kovacic. Djajt nuk falin, Arsenal bën paqe me Liverpool, Balotelli prej vitesh doja të vishesha kuqezi. Metropol Sport, Tirana zbulon Mercaton. Kupa e mbretit, Varan dalon Barcelonën, Balotelli realizova ëndrrën e fëmijërisë, Angli ja Bastegjiu më i pafat në botë. Conte dhuron spektakël në konferencën për shtypë.